vëllezër dhe motra musliman. Ramazani shkoj edhe namazi taravive, shkoj edhe lodhja dhe etja dhe uria, shkoj edhe mundi dhe sakrifica që e bën muslimat për një muaj ditë, por sevapi mbeti. Dhe kjo është e rëndësishme, sevapi dhe shpërblimi mbeti, e që ne shpresojmë shumë të i madhi Allah, se do ta gjejmë nese kur dalim para lartë madhërisë së tij. Andaj këta janë latgëzimi për të madhin Allah, për mundësinë që na dha i madhi Zot, ta adhurojmë, ta madhërojmë të madhin Allah për një muaj ditë. Vëllezër dhe motra musliman, Ramazan është vetëm një muaj, por mbesin edhe 11 muaj të vitit. E Allahu i madhruar nuk na ka urdhëruar neve që ta adhurojmë Allahun vetëm një muaj ditë, por atë duhet ta adhurojmë 12 muaj. Atë duhet ta adhurojmë gjatë jetës së tonë, o musliman. Ne falenderojmë Allahun e madhruar te bareke ve teala për mirësitë dhe dhuntit e tij të panumërta. Salavat dhe selam i dërgoj Muhammed Mustafas sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre muslimanëve dhe muslimaneve të cilët kanë ndjekur dhe kanë pasuar rrugën e atij burri të madh derisa të kësaj dite dhe ata të cilët vinë pas nesh deri në kiamet. Pastaj vëllezër musliman, motra muslimane, hamd dhe falënderim të madhit Allah për këtë Islam, hamd dhe falënderim Allahut të madhruar për këtë Kur'an, hamd dhe falënderim të madhit Allah për këtë muaj Ramazan, nga i cili posa dalum dhe deri dje ishëm muajin e bekuar Ramazan, muajin e faljes së mëkateve, muajin e bereqetit e të rahmetit, në muajin e pranimit të lutjeve dhe të duave, në muajin e amnestimit nga zjarri i xhehenamit. Të gjithë muslimanët i madh i vogël ishin të preokupuar dhe të angazhuar gjatë një muaji të plot që ta adhurojnë Allahun azza wa jall, ta çojnë në vend një farz të Zotit, një urdhër të Allahut të madhruar. Kjo është detyra e muslimanit, kjo është tradita e muslimanit, kjo është natyra e besimtarit, që kur Allahu t'i urdhëron diçka, ata të shpejtojnë e ta praktikojnë. Ashtu që Allahu neve na urdhëroi të agjërojmë dhe ne agjëruam. Ai na urdhëroi që të falim një namaz natë taravije dhe ne falum. Ai na urdhëroi që të japëm sadakatul fitrin dhe ne dham. Ai na urdhëroi me adhurime dhe ibadete të ndryshme dhe ne i bëm. E tani Allahu na ka urdhëruar dhe na ka ndëruar me këtë festë të madhe, festën e Fitr Bajramit, andaj edhe këtu ne përgjigjemi Zotit ton. Vëllezër musliman, kemi qenë shumë të gëzuar kur ka ardhur Ramazani, e pastaj kemi qenë të preokupuar me Ramazan, por kur shkon Ramazani muslimani mërzitet, sepse me të shkon një hajër i madh, shkon një bereqet i madh, i cili më nuk vije deri pas një viti, e vetëm Allahu e di se kush është gjallë dhe kush e pret Ramazanin tjetër. Andaj muslimanët Ramazanin e presin me lot gëzimi, e përcjellin me lot mërzie, por në anën tjetër muslimani gëzohet sërish që Allahu azza wa jalla përzgjodhi dhe zemrën e tij me nurit qiellor i ndriçoi dhe ai Ramazanin e pranoi. Dyert e shtëpisë së tij i hapi dhe tha mirë se erdhi Ramazan. Dhe ai vetë me familjen e tij u përkushtuan gjatë një muaji të plot ta madhrojnë Allahun azza wa jall. Andaj gëzohet muslimani që Allahu ja let se i me agjëru një muaj Ramazan, e me mrije edhe këtë bajram, e me përfundu edhe një muaj të plot me agjërim dhe me madhrim ndaj të madhit Allah të bareke wa taala. Dhe zëtën kjo
kompletohet dhe manifestohet me këtë fest të madhe, e cila është fest në qiell dhe fest në tokë, ku Allahu i madhruar në ka legjitimuar këtë bajram, në të cilën gëzohen musliman dhe falinderojnë Allahun Azza wa Jall, i cili u mundësoj që ta madhrojnë Allahun për një muaj ditë dhe presin këtë fest me tekbire, duke thonë Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi l'hamd. Allahu është më i madhi, nuk ka më të madhë se sa Allahu, nuk ka më të madhë se sa Allahu, e madhrojnë Allahun Azza wa Jall musliman. Pra është ditë të tekbireve, në shenë falinderimi, e madhrimi, e gëzimi, që i madhi a Zot, i madhi Zoti për zgjodhi këta musliman, e në ndëroj me këtë Ramazan, e me këto adhurime dhe ibadete, të cilat i bëm gjatë një muaj të plot, vëllezër dhe motra musliman. Ramazan shkoj edhe namazi travive, shkoj edhe lodhja dhe etja dhe uria, shkoj edhe mundi dhe sakrifica që e bën muslimat për një muaj ditë, por se vapi mbeti. Dhe kjo është e rëndësishme, se vapi dhe shpërblimi mbeti, e që ne shpresojmë shumë të i madhi Allah, se do të gjejmë nese kur dalim para lartë madhërisë të ti. Andaj këta janë latë gëzimi për të madhin Allah, për mundësin që në dha i madhi Zot, të adhërojmë, të madhërojmë, të madhin Allah për një muaj ditë. Vëllezër dhe motra musliman, Ramazan është vetëm një muaj, por mbesin edhe 11 muaj të vitit. E Allah i madhruar nuk na ka urdhëruar neve që ta adhërojmë Allahun vetëm një muaj ditë, por atë duhet ta adhërojmë 12 muaj, atë duhet ta adhërojmë gjatë jetës së tonë, o musliman. Ne kem nevojë për Allahun çdo çast, çdo moment, çdo ditë, çdo frymarrje, ndërsa Allahu për ne nuk ka nevojë. Pra ta adhërojmë Allahun edhe jashtë Ramazanit. Është e vërtetë se Allahu më na ka urdhëruar me Ramazan, vetëm një muaj ditë dhe Ramazani përfundoi. Kush don vullnetar të agjëroj, është çështje e tij vullnetare, por jo obligative. Ama namazi, o musliman, vazhdon edhe pas Ramazanit. La ilaha illallah. Adhurimi më i madh, ibadeti më i madh, shtylla kryesore e Islamit, namazi, vazhdon për 12 muaj dhe vazhdon deri në vdekje. Për ata i madhi Allah Azza wa Jall i tha Muhammed Mustafas sallallahu alaihi wasallam, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Adhuroje Zotin tënë, o Muhammed, deri sa të vije vdekja. Vazhdo me madhuru Allahun, e adhurimi kryesor dhe më i madhi është namazi, o musliman. Namazi, Isa alayhi salam, kur foli në djep dhe spastroi nanën e vet nga shpifjet të cilat i a bën populli i saj, mes tjerash ai tha, siç thot Allahu Azza wa Jall, wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Allahu më ka urdhëruar, më ka porositur që të fali namaz dhe të jap zakat sa të jem gjallë. La ilaha illallah. Me fal namaz sa të jetë gjallë robi, me adhuru Allahun Azza wa Jall. Po e them këtë, vëllezër dhe motra, sepse nuk janë të pakt ata musliman të cilët bëhen të devotshëm dhe të sinqert dhe të përkushtuar vetëm në muajin Ramazan, e kur shkon Ramazani harrojnë Allahun Azza wa Jall. La ilaha illallah. Dhe kjo i bie sikur se dikush ndërton diçka
e pas taj shkon e rënon. Ramazani përfundoi, por Allahu mbetet dhe adhurimi dohet vazhdoj. Andaj ne kem nevojë të adhurojmë Allahun Azza wa Jall. Në kryet saj të adhurimeve është namazi, po edhe farzet e tjera. Në anën tjetër, musliman të ndëruar dhe shumë të respektuar, gjatë muajit Ramazan musliman të ruhen prej harameve, ama ai ka hije muslimanit që pas Ramazanit të kthehet harameve prap. Ai ka hije që qatë Zot që e adhuroj gjatë Ramazanit e ndaloj haramet, të kthehet pas Ramazanit, e të kthehet alkoholit, e të kthehet bigjozit, e të kthehet harameve të ndryshme. Ai ka hije një muslimanit të tillë që e beson Zotin hak dhe të cilin e ka adhuruar gjatë muajit Ramazan. Andaj të dashurit e mi, Ramazani i mirë dhe i pranuar reflekton të muslimani. E pjesë e reflektimit është që të bojkotoj haramet dhe punë të ligat të cilat i ka bërë më herët. Vëllezër dhe motra musliman, jemi në ditë Bajramit, fest e madhe, fest e cila i zbut zemrat e muslimanëve, dhe në fakt Ramazani është ai që na ka zbut zemrat dhe kemi qenë të butë gjatë tërë muajit Ramazan, më të butë se sa është Ramazanit, e kulminacioni i kësaj butësie është në këtë ditë të madhe, në këtë fest. Dhe këtë dua të ndalemi në një çështje, e që është rrugja e lidhjes farefisnore. Ai ka hije vëllaut dhe motrës musliman të bëj Bajram, ta pres Bajramin, e me vëlla e me motër nuk flet. Ai ka hije një muslimani që e ka zgjeru një muj dit, e që ka zbut zemra tina të mbajin natë mos ja zgjas dorën vëllaut dhe motrës. La ilaha illallah, shfrytëzon e këtë gjendje të but zemrës ju ajo musliman, e zgjat një dorën vëllaut dhe motrës, e bëni Bajram me te, dhe kushton një rëndësi lidhjeve familjare, sepse lidhja familjare, shkputja lidhjes familjare, është pe harameve të mëdha, është prej harameve që janë ndala në robit futje në xhennet. E pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë, nuk la yadkhulul jannata qati', nuk ka për të hyrë në xhennet ai i cili e shkëput nuk e ruan lidhjen farefisnore. E ne dojmë xhennet, andaj duhet ta shtrim dorën e pajtimit, t'ja falim vëllaut dhe motrës, t'ja hapum derën e zemrës dhe derën e shtëpisë, e të bojmë Bajram me te. E pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë, ma zadallahu abden bi afin illa izzan, nuk ka njeri që ja fal vëllaut hakun e motrës, e që Allahu nuk ka me ngrit atë me bërë ma krenar. Vëllezër dhe motra musliman, runi dinin Allahut Azza wa Jall, runi familjet e juaja, punani me fëmijët e ju, mësoni javë dinin fëmijëve të ju, runi fëmijët e ju nga zjarmi i xhehenamit, që ka urdhëruar i madhi Allah Azza wa Jall në Kur'an, ku Allahu thot, ja eyyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. O ju musliman, ruani vetveten e juaj dhe familjet e juaja nga zjarri i xhehenamit. Allahu na mbrojt nga çdo e lig ya Rabbel Alamin, e na ruaj nga zjarri i xhehenamit. Yaqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر. Vëllezër musliman,
Kërkoni falje te i madhi Allah, për trinë e pendimin te i madhi Allah. Lukmani alayhi salam, për i këshillave të shumta që ja dha djalit vet, e që disa prej tyne përmend Allahun Kur'an, tha o bir, adaptoje kalite, mësoje guhen tanë dhe gjuhën tane, me ra istighfar pa ndërpresa më shumë, sepse Allahu Azza wa Jall ka disa qaste momente ku lutjen e robit nuk e kthen mrapa. Andaj për trinë e pendimin e istighfarin te i madhi Allah Azza wa Jall, kërkoni falje te i madhi Allah për gjunahet e juaja që i dini dhe ato që nuk i dini. E Allahu ka premtuar sa i që kërkon falje pendohet, ka për t'ja pranuar pendimin. Allahu na mëshirof sa t'jem këtë dynja ja Rabbil Alamin. Allahu na mëshirof qastin e momentin që kemi me dal prej dynjas. Allahu na bëf që fjallën e fundit të kësaj dynja me dal me qenë fjalla la ilahe illallah. Allahu na ruajt nga dënimi i varrit. Allahu na ruajt nga dënimi ditës së kiametit ya Rabbil Alamin. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi Rabbil Alamin. E gëzofshi këtë festë bajramit të gjitha musliman, e qofshi faqe bardh. Allahu ju ruajt e ju dasht, e ju nderoft e ju ngrit, u adhasht të në të mirat, e prit që edhe shumë vite festa tjera ja Rabbil Alamin, e për hajrë këtë dit dhe kjo festa madhe. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.